Herët në mëngjes ka një seancë të rëndësishme. Kështu avokatët e shtatë dyshuarve për rastin kokaina bashkë me klientët e tyre dalin para gjykatës për të mbrojtur. Këta do mundohen ta bindin gjykatësin e procedurës paraprake se nuk ka nevojë të caktoj masën e paraburgimit të dyshuarve përkundër kërkesës së prokurorisë. Pas përfundimit të seancës me dyert të mbyllura para gazetarëve doli avokati Besnik Berisha që mbron të dyshuarin Izet Sheqiri. Ky po i vlerëson si skenar filmi pretendimet e prokurorisë. Prokuroria parashtroi një kërkesë e cila në vetvete përmbante një film, një skenar të në realitet po thjesht do të kushtonte goxha shumë si film që do shitej. Parashtroi se kemi të bëjmë një grup të strukturuar kriminal, që në fakt u demantua me secilin argument të parashtruar nga mbrojtja. Berisha mohon të ketë lidhje mes të arrestuarve dhe kokainës së kapur. Madje sipas tij, nëse një fakt i vetëm gjendet, atëherë të pandehurit janë të gatshëm të burgosen për 50 vjet. Asnjë shkronjë vetëm, të gjithë garantojnë thonë, po që se e gjeni ju, që ne kemi pas DNA që ka pas kokainë aty, ne e shkojmë me 50 vite burgim pa asnjë ankime. Por si u bë që kjo sasi të vi në Kosovë nëse nuk ishte një plan të tillë sipas avokatit? Shikoja në Gjermani, në vitin 2015, policia gjermane ka sekuestruar në 13 supermarketet të Aldit në Berlin mbi 16 milion funta kokainë dhe është konsideruar nga vetë policia si një gabim logjistik. Pra nuk është Kosova vendi vetëm që ka përfunduar një dërgesë kokainë prej 400 kg-ve e papërositur, e papaguar, e papritur, e direkt ose indirekt. Do të jetë një nga rastet e dyta ose treta ose të shumta në botë. Megjithatë, gjykata themelore në Prishtinë caktoi masën e paraburgimit për 30 ditë për 7 dyshuarit për 400 kg kokainë që u konfiskua 2 ditë më parë në Lipjan.